Ekipi i fushatës së Donald Trump ka mbledhur 53 milion dollar donacione në 24 orët e para pasi ai u shpall fajtor nga gjykata e Manhattan. Këtë e konfirmon vet stafi i tij, që foli për një shumë rekord në mbledhjen e fondeve për garën presidenciale. Shuma e parave janë dhuruar nga qytetarë dhe jo biznese. Në reagimin e fundit Donald Trump përsëriti akuzat e tij se gjyqi ku u shpall fajtor për 34 akuza për mashtrime të dhënat financiare të biznesit ishte i orkestruar nga demokratët. Po luftoj për të mbretur vendin dhe kushtetutën u shprej kandidati republikan për president, tuk e thënë se kauza e ti është me madhe se vetë shira për të drejtuar shtëpine bardh. Ajo që më ndodhi mua nuk duhet të ndodhë kur, as një presidentit ardhëshëm Amerikan, vizoj a i.